Për ta atë Allahu azza e ka veçu këtë muj me zbritjen e Kur'anit, e fjala e Allahut azza wa xhel është fjalë e bereqetshme që i ban njeriut në zemër, në jetë, në kohën e tij dhe zaten i ban dobi edhe ahiretit e tij. Shpërblimi nuk nalet qoftë në dynja edhe qoftë kur dal njeriu para Allahut, janë dy sende që vazhdojnë shpërblimet me vazhdu në ditën e Kiametit. Gjitha adhurimet tjera ndërpriten, nalen, nuk ka shpërblim tek Allahu azza wa xhel. Ama Kur'ani dhe agjërimi vazhdojnë hala m'u shpërbly tek Allahu azza wa xhel. Subhanallah. Allahu azza wa xhel na bëftë prej atyre ja Rabbil Alamin. O ju vëllezër, pa dyshim që sot rash me një hadith. Edhe më pëlqej ky hadith. Tash ta ndaj me xhematin tem. Jam i bindur që ashtu qysh po mendaj unë në këtë hadith, keni me mendu edhe ju të njëjtin gja. Hadithin e transmeton an Ebi Waqidi el-Lejthi. Ky sahabi thot: Bejnema huwa jalisun fil mesjidi wan nasu ma'ahu. Thot përderisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i ulur në xhami dhe njerëzit ishin me ta, thot idh aqbala thalathatu nafarin. Thot papritmas kanë hi tri njerëzit, kanë hyrë në xhami tri persona. Fa aqbala ithnani ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dhahaba wahidun. Dy prej tyre e nxonën vendin n'xhami. Njoni prej tyre hini, ja kthej shpinën profetit edhe dol jashtë. E pejgamberi apo ky sahabi po tregon, thot për ata dy persona, fera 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 e furxheten fil halaqati fe xhelese fiha. E ka pa një vend të lirë, njani prej tyre, ku e ka pa atë vend të lirë, e ka nxënë vendin. Ha, e ka nxënë vendin. Ndërsa i dyti fe xhelese khalfehu. I ka ardhë marre, ha, ka hi te dera e xhamisë, ka hi në xhami mrena, s'po don m'u ul ai ku ku ka vend, me lyp. Domethonë, çka është domethonë, ma e shpejta që aty përmas shpinës na i kojna m'i ul. Kështu edhe ky sahabi, i cili ka hi, domethonë, ju ka ul mbrapa. Ndërsa i treti, fe edbara dhahiben, ja kthej shpinën xhamisë, mexhlisit, Edhe dul. Atëherë pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem po thotë: "Ela ukhbirukum anin nafari thalatha?" A don me ju tregu me ata tri persona që hynën në xhami, se çka ka ndodhur me ta, Zoti çka boni me ta? Thotë sa i përket parit që hini në xhami dhe gjeti vendin dhe ul, thotë fa awa ila Allah fa awahu Allah. Ai ka shku tek Allah, Allah e pranoi. Ku me di çfarë gjynahqari ka qenë, ka hi në xhami, s'i ka interesu ku ka vend u ul edhe u kry. Allahu e pranoi ato. Sa i përket dyti festahya festahya Allahu minhu. Ai u tepru edhe Zoti u tepru prej tij. I ka ardhë marre, me s'me pa njerëzit ke në xhami me shku me fal namaz, marre, subhanallah, pikona prej Allahut azza xhel. U fshef që aty na i kon, me na i stop, me na i shpint njerit, edhe Allahu azza xhel u tepru prej tij. Fa'arada fa'arada Allahu anhu, ndërsa i treti i cili e refuzoi, ia kthej shpinën profetit, a, iki prej xhamisë, iki prej mexhlisit, edhe Allahu refuzoi që me e mshiru ato dhe me fal ato. Subhanallah. O ju vëllezër, në këtë hadith jam i bindur që e ndëgjon të gjithë dhe e dimi këtë hadithin gjithë. A keni vrejtur diçka mrena këtij hadithi? Ato që e kom vrejt unë dhe jam i bindur njerëzit e ditur gjithmonë e vrejnë qët hadith dhe nalen qëtu. Është fjala e pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem që na ka tregu që thot pejgamberi festahya festahya Allahu minhu. U tepru prej Allahut, Allahu u tepru prej tij. Subhanallah. Allahu xhelle xhelaluhu jestahi min abdihi. Rob Allahu azza xhel teprohet prej kojna prej robit tij. Paramendoje subhanallah. Allahu m'u tepru prej teje. Ka hi në xhami u tepru edhe Allahu u tepru me ta. Cilësi e Allahut azza xhel është që Allahu teprohet. Dhe kjo cilësi i takon vetëm Allah, jeliku bi xhelalihi, i takon vetëm Allahut azza xhel. Mirë, në këtë hadith neve na ban të qartë. Cila vepra metodë që të prohet Allah azze ve xhel prej neve? Ka në hadithe. Cilat janë ato vepra që Zoti të prohet prej neve? Në hadith ka ardhë, është më së shumti lutja, ed-dua, është lutja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, "Udullaha wa antum muqinun bil ijaba." Lutne Allahun dhe ju duke qenë këmbëngulur bindje që Zoti ka me t'u përgjigj. A thu vallë pse Allahu azze ve xhel të prohet? Sepse ai Allahu azze ve xhel është bujar dhe i urtë me robërit e tij. Shiko që qysh pejgamberi jonë sallallahu aleyhi wa sallam, o ju vëllezët e mi, shiko pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, qysh po na tregon për Zotin tonë. Ka një hadith duke thanë, Inna rabbekum hayyun kerimun yestahyi min abdihi en yerfa'a ilejhi yedejhi fe yuradde huma sifran au kale khaibetejni. Subhanallah. Thotë me të vërtetë Zoti jonë është me marre, është bujar, të prohet prej robit tij, kur robi i ngrit durt ka Allah azze ve xhel, A, dy durt e Allahut azze ve xhel, dy durt e robi ngrit tek Allahu azze ve xhel, e Allahu i vjen marre të prohet qysh me ja kthy durt thatë, sifër, thatë, zero me ja kthy. Të përgjigjet Allahu azze ve xhel në lutje, apo ka ardhë Allahu të prohet që robi tij me qenë robi i zhgënjyer në lutje. Dhe kjo është një argument prej veprave më së shumti që Allahu azze ve xhel të prohet prej robit tij, Dhe thanë tuprimi i takon qysh është jeliku bi xhelali, i takon vetëm Allahut, jo sikur na krijesat. Mirëpo në hadith pejgamberi po na tregon qysh është tuprimi i Allahut. Inna rabbakum hayyun kerimun, domethonë është bujar. Allah është bujar, Allah është falës dhe atij i takon domethonë bujaria apo tuprimi. Kështu të ne e gjetëm veprën e parë e cila Allahu azze ve xhel të prohet prej krijesave. Pastaj o ju vëllezër, çka të bojmë kur Zoti të prohet prej neve? Që subhanallah. Kur ne e dimi, kur e lutmi Allahun azze ve xhel, dhe Allahu të prohet prej neve me na kthy thatë, atëherë çka me bo na kur Zoti të prohet? E njëjta gja kanë thonë ulemat, qysh të prohesh ti, A qysh të prohet Allahu të prohet edhe ti. Qysh vjen ty, qysh i vjen Allahut marre, edhe ti e ki marre. Qysh muj me bo krahasimin a? Ndëgjane me vëmendje. Xhemat, ndëgjane me vëmendje. Qysh muj me bo na krahasimin? I kemi vetëm dy shembuj për me ditë këtë fjalë që, që jemi duke thonë. Ai i cili i len mëkatet, A, shkaku dënimit. Çka ka bo ai? Ai po tutet për veten e vet, pe run veten e vet. Apo? Mirëpo, ai i cili i le mëkatet, nuk ban mëkate, i le mëkatet, shkaku që të prohet prej Allahut, pse Zoti e sheh ata. Cili është ma i mirë? Ai i cili po tutet që pe run veten e vet trupin prej dënimit, apo ai i cili të prohet pse Zoti është duke e pa? Që ky i dyti, pse Zoti është duke e pa? Që ky ka ma vlerë tek Allahu Azza wa Jall. Për këta kale ba'du se ba'du selefi, thonë disa prej selefëve të parë, Wa men istahya min Allah inda ma'siyatihi istahya Allahu min uqubatihi yawma yalqahu. Ai i cili të prohet për Allahun Azza wa Jall në momentin e mëkatit, nuk ban mëkat, i të prohet Allahu Azza wa Jall, ato nuk ka marrë me pa Zoti duke bërë mëkat, mëkat. Allahu të prohet me ato kur takohet me dënu. Të prohet Zoti me dënu robin e vet kur takohesh me Allahun Azza wa Jall. Qysh je qysh je tu pru ti në dynja Allahu të prohet edhe me ty. E gjetëm edhe një vepër tjetër që Allahu të prohet. E para kush koka? Lutja. E dyta, ha, m'u largu mëkatit, është vepër e mirë. Nuk ka vepër më të mirë sa m'u largu mëkatit. Ama qysh m'u largu mëkatit? Me thanë Allah po tutna me hi në zjarr xhenemit. Jo kështu. Ti thuj unë e la mëkatin pse unë i kam domethonë, unë teprohem për Allah Azza Jall. Unë jam marre që Zoti mu më sheh duke bërë, domethonë, mëkat. Pastaj o ju vëllezër, kale nebiju sallallahu alaihi sallam, Usike en testahjije min Allah. Kema testahije rajulen min salihi qaumik. Ju këshilloj, Pejgamberi po thotë, ju këshilloj, ju porosis që t'i keni turp Allahut Azza wa Jall, ashtu qysh i keni ju turp prej një burri prej, prej popullit ju. Paramendoje me kanë najkush i lartë n'mesin tonë, e me bo në sy ti, në sy atij mekate, a të vjen marre? Po, po më vjen nana, o baba, marre është, nuk ban, e mu pa mu filani duke bo mekat, marre është. E ku është Allah Azza wa Jall? Që është? Me meritë Allah Azza wa Jall, është krijuesi i qiejve dhe i tokës. Me u tepru prej atij, elem, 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 a nuk e, elem, na thonë Allah dhe thotë, a nuk e din që Allah Azza wa Jall është duke të pa? Elem ja'lem enne Allah jara. Ka thonë, a nuk e, nuk e, duke e ditë që Allah është duke të pa? Kudo që shkon, Allah është sheh. Ittekillahe hejthu ma kunte. Kudo që t'je, Allah Azza wa Jall sheh. Por këta njeri duhet me fitu këta dhe me di që Allah Azza wa Jall është duke të pa dhe me pa turp marre prej Allahut Azza wa Jall. Më pas ju vëllezër. Ashtu siç turpërohet Zoti nga ne, në kur ti lutesh, Allah po të prajke, apo? E njëjta gja edhe ti dush mu turpëru kur ban mekate. Ka ardhë në transmetim që thotë Allah Azza wa Jall Ma ansafani abdi yad'uni fa astahyi an an aruddahu wa ya'sini wa la yastahyi minni. Thot Allah Azza wa Jall, në ka në transmetim që Allah Azza ka thonë kështu, thot çfarë padrejtësie robërit e mi po ma bëjnë mu? Thot Allah Azza subhanahu. Çfarë padrejtësie robërit e mi po ma bëjnë mu? Thot ata mu më lutën, unë turprohem me ja kthy atyre lutën thatë. Çka t'ju lutësh, Allahu ta jep. Thot ndërsa kur të bëjnë mekate, nuk kanë marre për mu. Nuk turprohen për mu. Subhanallah. Kjo është ju vëllezër, në vërtet Ramazani na mëson qit edukatë mrena. T'shen Allah Azza Jall ai tu agjëru qysh do ajo. Ndëgjon Allah Azza Jall ai tu agjëru qysh do ai tu fol për filane dhe alane ai tu kqyr haram ai tu bo diçka diçka. T'shen Allah Azza Jall. Allah i t'nin, kush turpi jot me Allahun Azza wa Jall? Kush marre jot me Allahun Azza wa Jall? E gjitha kjo temë lidhet me Ramazan. E njëjta vepër tjetër, lutja. Allahu turprohet kur robi i lut, do të thonë kur i ngrit durt Allahu Azza wa Jall. E pse mos me lut Allahun Azza wa Jall? E pse mos me shtu lutjet tek Allahu Azza wa Jall? Kur Allahu Azza wa Jall turprohet prej neve, qysh ka thonë Pejgamberi, lutne Allahun duke qenë bindur që Zoti përgjigjen në lutje. Allahu Azza wa Jall na bëftë prej atyre e Zoti na bëftë prej këtij hadithi. Po gjithashtu ju vëllezër, dobitë e këtij hadithi po i ceki shkurt. Dobitë e këtij hadithi po i ceki shkurt. Min fawaidil hadith istihbabi xhulusi fi mexhalisil ilm. Është e pëlqyeshme ulja në mexhliset e diturisë. Ku ka dituri, a, këtu në xhami çka bëhet? Mësohet dituria. Çka po folmi na? Dituri, me mësu kush është Zoti jot. E me shku në xhami mu ul, me njek hoxhën ligjërata, A? E dan, a s'e dan, a të pëlqen, a s'pëlqen, thuj po shkoj hatër diturisë. E kur të ulesh, inshallah ke me kanë prej këtij hadithi që Allah Azza wa Jall ka me të veçu edhe ka me turpru prej teje. Istihbabi xhulusi fil mekani farig. Është e pëlqyeshme kur ti njeri xhami, kur të gjon vende, mundet mu ul. Ama jo me i ngushtu njerëzit, me thonë shtyju, anej, knej, ba kështu, ba ashtu. Ku ki gjon vend hapësirë, ulu në xhami. Ithbat sifatil Ithbat sifatil hayai lillahi bima yaliqu bihi. Argumenti i qartë për cilësinë e Allahut Azza wa Jall që Allahu turprohet. Dhe ky turp, domethënë, yaliqu bi jalali, i takon vetëm Allahut Azza wa Jall. Na nuk himi as me komentu, A? As me ja ndryshu kuptimin, kuptimin, as me bo krahasim, mirëpo i besojme ashtu qysh na ka tregu Allah dhe i dërgumi i tij. Pastaj e fundi, khataru rafdi fil mexhalis il ilm, rreziku, rreziku i largimit prej xhamisë, prej diturisë. Rreziku i largimit prej xhamisë. Prej mexhliseve të diturisë. Çdo javë na kemi ligjëratë, apo? Vallah s'po du me shku te ai hoxhë une. S'më pëlqen aja xhami, s'më pëlqen ai hoxhë mu. E kush refuzon mexhliset, ka hi në këtë hadith që qysh e ka kthy shpinën, Allahu azza xhel domethonë e refuzon edhe ata. Andaj të kemi kujdes oj vëllezër. Këta janë dobitë e këtij hadithi. E gjitha hinë fjalët e tona në këtë hadith. E lusmi Allahun Azza Xhel që Zoti të na ban prej atyre që punojnë me këtë hadith. E lusmi Allahun Azza Xhel që ky hadith të na ban dobi edhe në Ramazanin tonë edhe jashtë Ramazanit. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.